Në dalë është kjo i ditës sot, me sepse më brëm pas reagimet shumë ta, sot ka shkruar sërësh marveshja, gjentëmene me dhënuasit familjar, nuk i di që ka ka kuptuar me këtë titull. Kosova i ka më pak se 10.000 policë e më shumë se 300.000 familje, dhuna në familje në Kosovë është më përa opër se sa që e paramentojmë dhe pranojmë gjithë njëri për e dhunda i grave dhe dhunda i fëmive gjithë me lëndime të thejla shpirtrore, të dëkshme, fizike. Po thuaj se se cilës qytetarë në Kosovë e dëndë dhe së paku një familje ku kishte apo ka dhunë, a ka lajmëruar atë dhe sa është interesuar për të është një qështë tjetër pastaj. Shumësia dhënuazve për familje e ka sielur familiarizmen me dhënuazit në shëqri, kur vritit grua e tash më shbërë vonë. Zimi shëqror dhe edhe po në gjanë vonë edhe po zxatë shkurt. Një a dy protestat e nesëmen dhe miru pafshem pas vrasës e ardhshme. Gratë që vritën e familje janë ato që kanë rezistuan dhe i dhunës e burit. Gratë që vritën janë gratë që nuk kanë heshtur. Shëqria jonë është përgjithësisht e heshtur për zërinën bytur të atyre grave nga burat vrasës. Gratë dhe fëmijet e po luftojnë brenda shtëpive të tyre, private, pa më pështetjen e nevëshme publike. Beteja për barazi gjinore nuk është qështje private. Duhet të eqim dorë nga paragjykimi patriarkal në deri bururor, grue a Aktet e dhunës vinë nga selët e dhunuës që vinë nga një mëndësi e padhënshme. Qytetarët e Kosovës e në veçantik shqiptarët të cilët e konzirojnë vetën patriot duhet të ngrejnë zërën kundër burave që ngrejnë dorën bigruan. Askon nuk flitet për Theme përgjësi institucionale dhe të tjera dhe ndaj kësaj gjuhë pra ka pasë reagime gjadite. Se këni pari jo zonja Gjelili Kica? Ky status është uh, status optimal për një aktivist. Do të justifikoj për cilën do aktivist. Por ky status sot dhe sa flet për 10.000 policë, do duhet të fliste për 10.000 pajisi elektronike. Ky status sot sa në fletë për uh, problemet konceptuale e traditat kosovare, e mencin që e kemi ne, që e kemi që një kote gjatë. Dhe e dim të gjithë. Dhe e s'ka nevoj të atë të, të, të gjithë. Uh, Duhet të flasim për uh, veprimet konkrete që po bëjmë për të identifiku halka që kanë dështu. Jo këtë status, por nga të regoj pse sakcisht vrasja që ndodhi sot në një institucion publik nuk qenë ka e barazvlefshme me vrasjet e kaluara që ka ndodhur në institucionet publike e për të cilat kanë bërë shumë më shumë zhurëm, e kanë kërkuar shumë më shumë përgjithsi. Kjo Sikurastr... është aktivizëm, por kjo nuk është status i një kryeministri të vendit i cili është i vedishëm për përgjithsi që i ka. Sepse ta kemi parasysh sëd një një popullësi e tanë i ka sytë karshi ekzekutivit, karshi atyre që mund të abëjnë ndryshimin. Dhe në qofë se ti si ekzekutiv që e ke pushtetin shtetin të bësh ndryshime, del i thua popullit më vjen keq për mencin që e ke, që është mesajë që ne po e përqojmë? A është kjo ku përmbyllet gjithë qka? A do të tentojmë të gjenë pastaj taj komplet një aktar kritësish dytësore, tresore për ta shkarku dhe për ta përmbyllë? Dhe do të mjaftohemi prapë me kaqë? Sot duhet me na të regu pëse nuk është ndërmar asgjë. Unë edhe zhova dhe Ministrinë i Drejtësitë të kësa, tha duke që vendime, veprime që i kemi ndërmar nuk me aftojnë. Cilat veprime? Në se po i referohet ndryshimeve të kodit penal dhe të kodit procedurës penale që i ka silë uh, për votim në kuvend, ato s'janë veprime. Po nuk përbëjnë kur gjohë, Kosova ka pasur uh, historikisht, lisë shumë mira, por zbatimi ka munguar. Ironikisht, Ironikisht në Nëse zgabojmë vite 2013-2015, uh, pat ndryshuar uh, pjesa e ashpërsimit të sankcioneve për korupcian. Hajde të regom një si saksi është kanë diku pozitivisht. Asgjë, asë një rast nuk e ke me endet profilit lartë. Absolutisht, asë një rast nuk e ke. Dhe fatkecia akoma më ma e madhe është që për shkak të euforisë në ndryshimit kësire dy ligjeve, dhe po flasim për kodin penal dhe kodin e procedurës penal që shtetet marrë me vite për të për ndryshu. E kuptoj që fenomenet e kryoj nevojnë e ndryshimit por ndryshime duhet tjenë pragmatike, praktike, cilësore, të menduara, jo euforike. Dhe në këto dy ligje, ne kemi probleme kushtetuse, ne kemi probleme me konventën evropiane për drejtat e njeriut. Imaginoje, për çka, për tema ka që të ndjeshme. Dhe kjo është problemi këqë. Kjo është problemi që dërisa masa e legitiman euforin e veprimeve institucionale. Dërisa masa reagon me e cila shuhet dhe As njësoj institucionet dhe akterët politik e jashtë politikës, disi e kapitalizojnë e uforin dhe mbajnë uh, eventet të nbyllora, ne nuk kemi bërë absolutisht asgjë. Dirisa sot në kërkesa tona për pajis elektronike, ke njerës që na kritikojnë që po i kërkojmë dhe pysim se si keni bërë jo, ne kemi probleme konceptuale me gjithë në këtë vend. Dhe mos të harojmë, përveç që uh, ne i kemi thys zemrat, e se cilës viktim potenciale për të raportu, duke i tregu që ti nuk je i sigur asë në një institucion publik, ku motra e viktimës ta kërja kemi dorzuar mjekve në thanë më stanin së ndurtona. Ne poharojmë ta trajtojmë edhe faktin që kjo mas dhe kjo vend atë shumë për e toleran gjuhën, toksike, denigrusin, daj se cilit individ. Ma aso lecije po ullet në rahatin e shtëpis e lokalit dhe po bën komente në rjetës sociale për gjyku e moralizu gjithë shka e gjithë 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 kënd. Dhe ne të tjerët po e lezitimojmë duke mos reagu, ne gjithë jemi akter dhe gjithë jemi shtys dhe e kësaj ande, që bëndohet. Po dhe ende ma të rënd e bën fakti pra i, që vrasja ka ndohet në ndohet në një institucion publik dhe i dyshuari ende është në arrati. Pra tresht. dhe këto një dështim tjetër e, e, i radhës i policisë së Kosovës. Fatë këtësisht nuk mund të theksoj mi aftu sa... Sa banale është të jemi në gjendje të vim në një pikë ku ne të nëmbrojmë halkat e dështime, të këto halkat mos kënë bëjnë me një ministri. Po të ishte vesh një ministri, po të ishte vesh një institucion. E kemi pra ministri në shëndetsi, sepse kjo ka ndodhë në, në hapsirat e, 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 e spitalit. Dhe sot nuk kemi një së shëndecis dalë të nga të regoj si sa ndodhi që ka ndodhi. Sot e ke policinë e Kosovës e sila sësh në gjendje me nga të regu me dalë, me nga të regu pse uh, nuk ka ndërmarë kur fa veprimin këtë kuptim. Pse jo vetëm në këtë rast, po pse në asë një rast të urdhër mbrojtjes, nuk i kanë te i kaluar urdhër mbrojtjet për të bërë vetë vlerësimin e rezik për këta individ, të cilet i ndali në vazhdimësi, apo janë të punojnë vetëm e që u servohet ku është ndjeshmëria dhe obligimi dhe përgjithësia që e ndim ne në punën që e kry